Ekspertët e Komitetit Teknik këshillojnë vaksinimin e fëmijëve mbi 12 vjeç. Kryetarja e komitetit Mira Rakacolli tha se injeksionin për mbrojtje ndaj COVID rekomandohet ta marrin fëmijët, të cilët kanë imunitet të dobët. Një ftesë kishte edhe për ata mbi 16 vjeç. Gjithmonë me konsentin e prindit, me rekomandimin e mjekut të familjes ose mjekut pediatër, në përputhje me udhëzimet e Institutit të Shëndetit Publik, duke filluar edhe këto nga data 1 nëntore këtij viti. Do të ftojmë për vaksinim edhe fëmijët të cilët janë 12 deri në 15 vjeç dhe paraqesin sëmundje që kanë të bëjnë me ulje të imunitetit. Të premten, komiteti vendosi gjithashtu që të miratoj përdorimin e dozës së tretë vaksinës për personat mbi 60 vjeç. Të bëjnë dozën e tretë të vaksinës jo më herët se sa 6 muaj mbasi kanë bërë dozën e dytë, sipas udhëzimeve të rëndësishme që jep Instituti i Shëndetit Publik, duke filluar kjo që nga data 1 nëntor e këtij viti. Duke cituar të dhënat e COVID ditët e fundit, ekspertët thanë se situata është përkeqësuar, por pavarësisht kësaj, masat kufizuese nuk ndryshojnë. Ka një rritje të rasteve aktive totale në këtë periudhë, në 6.424, nga 6.397 që i përkon shifrës 226 për 100.000. Komiteti Tekniku bëri thirrje studentëve që të vaksinohen, ndërsa nga qytetarët kërkoi zbatimin me rigorozitet të masave anti-Covid.